a fabrică cu niște ziare, este înlocuită fabrică și prezentă de niște nebrânsuri pe stai, o baterie, machinaș, în momentul Nepal și Nepal ce pun ochi fotografoane, cu afluăm pe sarnă corale să ci condoste dhe të gjithë baterii që ndodhe și në të fabrică, arritin të transportohe și dhe të largohe și nga zona ku mund të kishte dhe shpërtime. Majsa, kam informacione dhe në të momente dhe konfirmim të ta nga ta punonjës të cilët kam dhe ndimën e parë dhe janë gjendu në momentin e parë në brëndësi të fabrikës, frikë e madhe ka qënë mosfasja ose përplasja e bombullave të gazit. Në momentin që do të kishte një përplasje të bombullave të gazit që mund të ishin pjese e fabrikave në gjithu fabrikës që prodhonë plasmas dhe që u përshin nga plasat, atëherë gjithka do të ishte edhe më e keqe, por mund të ishin edhe dëme në njerës, pasi pa dushim që mjetet edhe prodhimi i madhe që mbajnë në këto bombla gazi, mafia e bomblave të gazit në fabrika ka shtë më dha, pa dushim që mund të shkakton të dëme kolosale. Jo vetë për zonën e ish kombinatit metalurgjik, por mund të ishte shpërtim që mund të shkakton të dëme të më dha edhe në njerës përsaj përket ne që ishim këtu, por punonësit apo edhe punonjës të tjerë që ishë në gëndësi të zonës, duke punuar për të ndirë edhe ata punën e bojës, ashtu si shumë të ndodhë në të ditë normale të punës të tyre. Po, mirë Dira, ndërkohë me pamjet e drejt për drejta, siguruar, duhet thënë, disa minuta më parë nga ambjendet e ish kombinatit metalurgjik, aty ku me sa duket flakët janë vënë nër kontrol si pasoj e shërbimeve zjarfikse, por gjithashtu edhe efektivet policisë të cilët, le thënë, qënë minutat e para të këti zjari kanë qënë të pranishme në teren. Ashtu ishë ndoqëm në fakt edhe nga prononcimi një punojnësi të një fabrike aty në gjitur, flakët janë shkaktuar nga një shkëndi elektrike. Si pasoj e tensionit të lartë, punojnësit kanë bërë çështë e mundur për të neutralizuar zjarin, por diçka e tillë me çfarë duket nuk ka shërbyer, duke qenë se për pak minuta vatra e zjarit është zhvilluar dhe është dashur ndërhyrja e menjëhershme e forcave zjarfikse për ta vënë atë nën kontroll. Lajmi i mirë është që megjithse në këto orë të ditës të shumtë kanë qenë punonjësit të cilët punonin në ambientet e kësaj fabrike pra plasmasi e cila prodhonte arka, por gjithashtu edhe tuba plastikë, nuk janë lënduar, por madje janë angazhuar për të ndihmuar në shuarjen e flakëve, megjithse nuk ja kanë dalë ta bëjnë diçka të tillë. Vatra është vënë nën kontroll, po shkon drejt shuarjes, sipas asaj që konfirmon Elira Xheri, e cila e ka ndjekur nga afër që nga minutat e para këtë zjarr, por megjithatë duhet të thënë si pasojë e shtëllungave jashtëzakonisht shumë të mëdha, jo vetëm zona përreth ish kombinatit metalurgjik, por duhet thënë i gjithë qyteti i Elbasanit ka pasur një ndotje shumë të lartë. E rithem edhe njëherë, pavarësisht aludimeve të minutave të para, fatmirësisht, ashtu siç u tha edhe në qëndrimin zyrtar të autoriteteve, nuk ka pasur lëndime tek punonjësit e kësaj fabrike e cila prodhonte pra arka plastike dhe